Gjithë, vetëm një gjë. Fare shkurt, donë sepse do ndryshojmë, se do nëzgjelinë vetëm tema Makedonia, se kemi dhe të tjerë. Jo, vetëm një gjë, shumë interesante, me ndoj dhe Zaimi, mund të në ndimoj pak, po citoj Elvis Hoxhën, është edhe ky një nga mbështetësit edhe të vetë vendosjes. A i, më duk shumë interesante kjo që ka shkruar për Zotin Konjufca, kryetarin e kuvëndit, i cili ka dhënë sot një intervist, duke ju referuar edhe takimit të Zotit Aravari me Mickovskin. Duhet kujtuar një element, se që të jenë të vlefshme zgjedhjet presidenciale, duhet të dalin mbi 40% e votuesve. Pra, nëse bojkotohen zgjedhjet presidenciale nga shqiptarët, atër dështon procesi i zgjedhjes së presidentit dhe këtu ka një ngërç. Zoti Konjufca, pra po e citoj këtu, sepse nuk e kam parë intervistën e ti, thot, nuk kam informacione për takimin të Aravari Mickovski, por po e marë për të mirë qënë. Partit politike në Macedoninë e Veriut janë takuar gjithnjë me njëra tjetërën dhe këtu nuk ka diçka të jashtëzakonshme. E kam për cilë, thot, kandidatën e VMRO DPMNE-s për presidente të Macedonisë e Veriut, koncepte që i ka shpjeguar ajo në fushat janë anti-shqiptare. Nuk mendoj që bënd të mbështetet një opcion i Në hangre shumë kohë. Jo, po është, e ka thënë, jo, nuk e thotë të e thotë kryetari kuvëndit të Kosovës, Glauk Konjufca, po në që se ke mbështetur koalicionin opozitar Vlen, dhe tani ti po kërkon që nuk mbështetet dot kandidatja për presidente e VMRO, sepse është antishqiptare, tani ka një problem në këtë gjë. Ndoshta, Zaimi mund në shpjegoj më mirë, qëfar ka dashë të thotë. Këtë dhe bashkë me pyetjen tjetër,